Ajo ka jetuar më shumë se 15 vite larg nënës së saj. Dhe sot vjen në këtë studio për t'i kërkuar falje. Por çfarë ka ndodhur? Ftojmë Naimen. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Si je? Mirë, faleminderit. Urdhro. Naime, nga cili qytet vjen? Unë sot vim nga Ulqini, por jam nga Maqedonia, jam 21 vjeqe. Ti ke lindur aty? Po, jam lindur atje, dhe tani jetoj në Ulqin. Si unë njohë mami me babin të? Mami me babin janë njohur me shkuesi në ato kohë, janë martuar. Mami nga ishte? Mami është nga Shqipria. Dërsa babi? Babi nga Maqedonia. Në cilin qytet? Në Gostivar. A, në Gostivar. Po. Pra, u bë një lidhje me shkuesi, si shthuet, me njohje. Po. Mami nga Shqipria, babi në Gostivar. Sa vjeç ishte mami kur vajti në... Mami ishte diku 21 vjeç, 22, nuk e di fix këtë pjesë. Qarë. Po. Po, ma pas kam lindur unë, pas 3 vitesh edhe vllaj. Po. Në fillim ishim shumë mirë, më pas filluan konfliktet mes mami dhe babit. Diku në moshën 6 vjeçare, mami dhe babi vendosën të ndashin, arsyet e divorcit, nuk i dim. Ju shkuat me mamin, apo me babin? Jo, në atë kohë ne qëndruam me babin, sepse mami të ndonë të shumë herë që të na merte, por nuk kishte drejtat, sepse ishte nga Shqipria dhe nuk kishte asnjë drejt në shtetin tonë. Dhe me qënë se ju ishit në Gostivar, atëre duke qënë një shtetat se shqiptare, gjykatat e asaj kohë i dhanë më shumë të drejt babit të sa mamin? Po, i dhanë më shumë të drejt babit, vendosëm të qëndruaj me babin, vendosi gjykata, jo ne, sepse ishim të vegjël, se ti... Ju mungon të mami, si reaguat ju? Momentin që më kujtohen disa pjesë, kur mami vendosi të largohi, edhe ishim ullur dikun edhe na tha mu dhe vlajt se shumë shpejt do këthejm t'ju markë, nuk jo lej vetëm. Në atë dit, asë njerës kanë pushuar lotët prej asaj dite, thjesht vlajt ishte ma i vogël edhe gjdo njeri që ta konte, thonë të kjo ishte mami im, mosik. Çdo grua që shihte në rrugë. Çdo grua. Kërko mami ku jetonte? Mami 3 muaj ka jetuar në për rrugë, ka fjetur në rrugën e lumit Vardar, e kemi në atje. Ka ngrën edhe bukë në për koshet e mbeturinave. Vetëm që të mos largohen nga ju. Vetëm që mos largohen nga ne. Dhe t'ju shikonte. Kishte shpresë t'ju merte, por ishte e pamundur. Kishte shpresa, jo shumë, por ishte shumë e pamundur, nuk ja arriti. Po familja e mamit, nuk e përkrahte? Familja e mamit nuk e kam përkrahur asnjëherë, gjithmonë e kam mbajtur në distancë, ka gati 15 vite që... Për cilin motiv? Për motivin sepse unë ndan nga buri, sepse mentaliteti shqiptar është që një grua që ndahet prej buri, gjithmonë është e fajshme, gjithmonë ka bërë diçka gabim, edhe nuk ja kanë falur, e kanë mbajtur në distancë gjithmonë. Këta kohët e fundit kam filluar pak të afrohen, nga që kam ardhur edhe unë, pak... Po jo, si familje, thjesht. Pra mami u braktis nga babaj, u braktis nga familja, jeton të vetëm. Mbeti e vetëm e në rrugë. Ndërko, babaj ju e qëfar punë e bënte, si u rriti? Babi ka punuar me dru, se disi me dhe shpjegu fix, në atë kohë, edhe punon të gjithë ditën, do me thonë prej mëngjes deri në mbrëmje. Ne ishim gjatë gjithë kohës vetëm, më shumë nga kanë shikuar njerëzit e kuqishë si sa familja e mamit ose e babit, gjithë nga lanë në një distancë, nuk kujdes ishim për ne, ishim vetëm. E kam pritur unë vlajnë më shumë, edhe pse isha e vogël, por mundohesha të kujdesem, por prapë vendin e mamit nuk mundisha ta zej, por e kështu, babi, kur vinte nga puna, vinte mbrëmje vonë, do me thanë nga merte nga... Në bënd të dush, në jepte me hangër, edhe prap në vetë në gjumë, e bënd të bukën për nesër më gjithë që në ta kishim gati, sëpse s'kishte asë njeri i afer. Ka vuajtur shumë edhe babi në atë ko, pasaj pas 7 muajsh vendosit martohet me një grua tjetër. Në fakt që atëherë mëndove se jetë a mori fund, s'kishte jetë më. Pse në jetë? Se di, ajo nuk silështë mirë me ne, mjafton që nuk silështë, por kishim dhunë psikologjike, dhunë fizike, nuk në deshte. Ju rrihte? Shdoherë. Më shumë
Unë, sepse vaj ishte edhe më i vogël, edhe mundohesha gjithmonë t'i marr fajet unë, sepse në vit e keq ishte më i vogël. Po çfarë fajsh duhet merrje përsipër që të rrihte ajo ty? Nuk e di, thjesht fajsonte mamin pse s'na ka marr neve, pse na ka lënë atë. Dhe nuk na mua njëherë s'më ka dashur asnjëherë, gjithmonë më ka urryer, nuk e di, më shite si një armik, si një shkaktare, se di. Nuk më ka dashur. Po kur babi shkonte dhe punonte, çfarë bënte ajo? Babi nuk e ka ditur asnjëherë pjesën se çfarë na bën ajo neve në shtëpi, sepse nuk na shite. Dhe unë gjithmonë. Nuk i tregoje babi. Nuk i tregoja babit për arsye sepse nesër kur ikte ai përsëri në punë, ne kishim më shumë dhunë se sa ishte çdo gjë më keq, edhe prandaj vendosim që më mirë mos tregojmë asgjë se sa të bëhet diçka më e madhe. Po si sillej ajo e me ju në sy të babit? Në sy të babit sillej pak më ndrysh, bënte edhe se na donte, por në fakt s'na donte fare. Na ka urryer gjithmonë. Kur vinte babi, do më thonë babi shifte disa pjesë, por do njëherë reflektonte, do njëherë jo. Ju shqente kujdese për ushqimin tuaj, si u trajtonte në të ngrënë? Deri një kotë, deri sa u rrita pak unë, pastaj kujdese shama shumë unë, më të tyron të të punojnë në disa raste, në shpi gjithmonë kujdese sha unë për punë, sepse ndonjëherë punon të ajo. Edhe ndonjëherë i fshit të lekt, vetëm që babit cilej keq, më dhonon të mua, mos... Që të mendonte që i merje ti lekët? Po. Pra ajo e... fshit të lekt e babit, që babit mendonte që i merje ti lekët dhe fillon të druri. Fillon të dhuna. Pas një kohë që mbaronin krejt gjërat haja dhunën unë, pas taj dilnin lekët, ose nuk i nxjerë të fare ndonjëherë. Së është vetëm lekt, ka ndodhë shumë gjëra që nuk e dija mi afton koha mi të regu gjitha, por se di, ka ndodhur shumë raste, kemi qenë gjithmonë, nuk nga ka asë një përqafim, asë një, nuk kemi ndjerë dashuri, jemi rritur. Por kanë... në sy të ambientit, në sy të komshive, në sy të shkollës, aty ku ju qonte, si sile? Në sy të ambientit nuk sile i mirë. Në shkollë njëherë, vinte sajrë që vinte në shkollë, më dhunonte, mes të rrugës. Ku ti teke asaj, ku ta shifta jo se diçka është kështu edhe, ashtu e bante, mes të rrugës. Në shkollë, gjdo herë më ka poshtruar, gjdo herë. Ato në thjesht nuk e dini se unë nuk e kam nënd vërtet, por mendoni se unë bëja diçka të keqe edhe... Dhe kjo ishte në najote. Po mami? Mami gjatë asaj kohë ka qëndruar e vetme, s'ka pasur asnjë mbështetje, është munduar t'ja dalë vetëm, dhe ja ka dalë. Po vinte që t'ju takonte? Vinte, por sa vinte në shkollë, sepse ishim shkollë, një shkollë nuk kishim asë njerë mundësi, sepse kishim gjithmonë dikën mrapa, ose vetëm në shpi, sepse s'na lejoj me dalë. Vinte, sa vinte në shkollë, thirë një siguritin e shkollës, edhe gjithmonë lajmëroj babi, edhe njerë ka vinin të dy. Më detyronin ta ofendoja, ta lëndoja. Ta ofendoje mami? Po, më detyronin thirrja policinë që mos më afrohet në takoj. Nuk është se e doja këtë pjesë, por më detyronin të bëja dhe e kam bërë. I thoja më seja, nuk të kam mami të urej, fjalë të ndryshme që sot jam penduar shumë, edhe pse më kanë detyruar të bëj këta gjera. Po kështu dhe vllai, po? Po, ashtu edhe vllai. Vllai edhe më shumë, ndoshta. Dhe gjithmonë kujtoj pjesa kur kthehen te shtëpia dhe na shikonte nga mrapa duke qarë. Dhe kthehen në shtëpi, nuk i pushonin lotët. Gjithashtu edhe mua, dhe unë çdo herë ndjeshe shumë keq për pjesën që ofendoja, por isha e detyruar sepse nuk kisha ku të kthehem. Derisa një ditë mami nuk erdhi më. Mendoj që ju e urrenit, nuk e donit. U lodh, u dorzua, edhe nuk erdhi. Thjesht vinte nga lart, na shikonte, ne nuk e dinim sepse nuk e shifnim. Vinte nga lart, na shikonte dhe ikte, pa na takuar. Pra thjesht ju shikte, por nuk ju afroi më. Po. Thjesht. Dhe ju menduat që mami iku, nuk është më. Po, në fakt unë mendoja që mami u dorzua dhe nuk do vi më asnjëherë të na shikoj. Mendova që do na haroj kret edhe ndjesha shumë keq. Por diçka ndryshoi. Diçka ndryshoi. Kur ti ishe 15 vjeç? Unë isha 15 vjeç, isha në gjimnas, në vit të parë. Atë u njohë me një djalë dhe më mbështete. Pasi e mori vesh gruja e babit, me njerë filluan debatet, gjërat.
filloi t'i tregoj babit, dhe babi nuk ishte dakord, edhe pse isha e vogël, por edhe pse ishin disa arsye nga familia e tij. Dhe në atë kohë, më ka rrahur në mes të rrugës dhe gjithë njerëzit që ishin aty më shikonin mua duke më rrahur në tokë. Dhe më përzuri, nuk mos hajde tham asnjëherë në shtëpi, se nuk don asnjë njerëj, thjesht. Ti u njohe me këtë djalin përmes rrjeteve sociale? Po, në Instagram. Ku ishte ky djalë? Ai jetonte në Gjermani. Familjen e kishte në Maqedoni. Dhe unë pasi mbeta në rrugë, nuk kisha ku të shkoja. U detyrova që të shkoj te familja e tij. Atë nuk i kishe takuar kur? Po, e kisha takuar vetëm një herë. Vetëm një herë e kishe takuar? Po, ishim diku 2-3 muaj që një jeshim bashk. Po? Dhe një herë ka mendonte se ne kemi bërë diçka. Dhe isha e vogël, nuk e kuptoj çdo disa gjëra. Mendoja se nëse do ik prej shtëpie do ndryshojnë shumë gjëra, ndoshta do jem pak më mirë. Dhe ike nga shtëpia? Dhe atë ditë që më përzuri, më dhunojnë mes rrugës, vendosa që mos të kthehem. Ika atje, më mori familja e tij, sepse ai nuk ishte aty. Sa kohë ndodhte? Kam nejtur diku disa muaj, sepse po, disa muaj, pse nuk ndodhte më gjatë? Nuk ndodhte më gjatë sepse pas pak muajsh ai bëre një aksident dhe ndroi jetë. Dhe atëherë më dukte sikur përsëri gjithçka mbaroi. Kur mendoja se gjeta një strehim, më ofronin dashuri, më kujdesishin shumë mirë për mua, gjithçka u shkatrua. Por pak muaj, 2 muaj para se të ndronte jetë, më nxiste që unë ta kërkoj mamin. Pra ai të ka nxitur, kërkoj po, mamin. Po ai ka nxitur që unë ta kërkoj mamin. Dhe e kam kërkuar thjesht ja dia emrin, sepse portretin ja kisha harruar gati. Se ishim bërë diku 6-7 vite që se takoja fare, më nxiste që ta takoj dhe e gjeta në Facebook, çdo adresë që kishte me emër të njëjtë, i shkruaja, pas një kohë të shkurt, mami më ktheu përgjigje, dhe ishte gati që të më takonte, erdhi më takoj, ndejta pak kohë me mamin, u çmallëm, si të them, nuk mund të hesh një mallin gjitha të vite, por disi, dhe më pas sa i ndroj jetë, përsëri mbeta. Babi erdhi që të më marrë, por edhe nëse do kthehesha, e dija se çdo gjë do ishte më ndryshe, sepse gjatë asaj kohë babi nuk më fliste, as vllaj, nuk më fliste as një nga familja e babit, mendoni se kam bërë diçka të keqe shumë. Edhe vllaj nuk të fliste? Jo. Si ke sot raportet me vllajin? Nuk i kam mirë, përsëri nuk më flet. Përsëri më mban i natë, mendon se kam fajun për çdo gjë. Po ai ka qenë dëshmitar i dhunës që ti ke psuar nga njerka. Ka qenë çdo rast, e din shumë mirë se si është historia, por e mohojnë të gjithë, mendojnë se kam gabim unë. Ma mohojnë, thonë jo, ajo të ka rritur, unë jam shumë falimderuese që më ka rritur. Edhe nëse s'do të ndodheshin disa gjërat e fundit, unë përsëri do ta respektoja. Nuk ja kam kthyer asnjëherë, sado që më ka dhunuar, më ka rrahur. Çdo gjë që ka bërë, nuk ja kam kthyer fjalën asnjëherë. Por e prishi me gjërat. Po me mamin, si vazhdoi historia? Me mamin pasi u njohëm, pasi ja e ndroi jetë, unë nuk e kisha bërë akoma 18 vite dhe më desh që në atë kohë, mami vendosit më marë. Edhe babi njëjtë, dhe filluan konfliktet, përfunduam në polici. Sepse të dy donin që të të merë, qoftë babi, qoftë mami. Po. Por unë nuk doja të shkoja te babi, doja të shkoja me mamin, babi nuk ma lejonte. Por nuk ishe mbushur 18 vjeqë? Jo, nuk i kisha mbushur. Atëherë? Më duheshin edhe 6 muaj që ti mbush 18 vjeqë. Atëherë, më pranuan përsëri familja ku qëndroja. Ha. Më mbajtën edhe 6 muaj, dhe i falemderoj shumë për çdo gjë që kanë bërë për mua. Dhe pastaj vendosa të shkoj tek mami. Ku jeton të mami ndërkohë? Mami jeton të në Ulqin, dhe prej ditës që kam shkuar atje, jeta ime ka ndryshuar totalisht.
Mami kishte krijuar një jetë të re në ulqi? Mami kishte krijuar një jetë vetëm pas një njeri dhe nuk është martuar kur. Na ka pritur gjithmonë neve që të ktheheshim. Dhe sot jam kthyer dhe jeton me mamën. Po. Më shuaj një kureshtje. Gjatë këtyre viteve, sa vite ke qeton me mamin? Tani kam 3 vite që jam me mamin. Keni folur ndonjëherë për këtë histori? Jo, nuk kam pasur guxim kur që t'i them, më fal që t'lëndoja, më fal, por nuk kam pasur guxim kur. Mendoja se nuk e di. As nuk e kemi diskutuar fare këtë pjesë. Nuk e keni prekur fare këtë temë? Jo. Ato momentet kur mami vinte në shkollë dhe ti flisje fjalë nga më të rëndat mami, kur? Mami gjithmonë i ka cekur në disa raste kur bisedonin, por përsëri nuk mundesha ta gjej guximin t'i them më fal. Sepse e di se e kam lënduar shumë. Nuk ka pasur asnjë njeri me i qëndruar afër, ka qenë gjithmonë e vetme dhe është ndjer shumë keq ato kohë. Por ajo është shumë e fortë dhe ja ka dalur mban. Dhe shpresoj të jetë gjithmonë e fortë. Dhe ti sot ke ardhur që ti kërkosh falje. Dhe sot unë kam ardhur këtu që ti kërkoj falje, që e kam lënduar, që e kam lënë vetëm për 2 vite, sepse kam jetuar në Francë. A ti më pas vajte dhe jetuave në Francë? Po, i kanë atje dhe u regjistrova në azil, mendova se do fitoj letrat, por nuk ja dola, mi refuzuan, dhe vendosa të kthehem, mos ta lej vetëm më, sepse ka qëndruar shumë vite vetëm, edhe e vuan të këtë pjesë, nuk ishte dakord që unë shkoja, por prap mendova se diçka do ndryshonte për ne, dhe ishte më mirë, ka ardhur dhe ajo disa muaj atje, ka qëndruar me mua. Dhe tani ke vendosur përfundimisht jetosh me mamë. Dhe tani kam përfundimisht dhe zë e lej më kur vetëm. Mami e ka emrin Majlinda. Po, e ka emrin Majlinda. Ja kemi çuar mesazhin, le ta shohim bashkë. Majlinda, zonja e cilës do t'i përcjell mesazhin tani, sapo ka mbritur në Tiranë për të pritur vajzën e cila ka ardhur nga Zvitra. Lokalin ku ajo po e pin kafen tani unë e di, ndaj po shkojmë një herë për ta takuar. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, mund t'ju bëzdis një moment t'i lutem? Jo, ulem. Faleminderit. Njëm Fationi, vi nga televizioni Klan. Nga rubrika ka një mesazh për ty, e tjera shqiptare. Ju besoj jeni zonja Majlinda? Po, unë jam e vetë. E keni ndjekur emisionin? E kena ndjek dhe njëherë. Ka marrë të them që... Kush më ka bërë këtë befasi? Pra kuptuat. Ka marrë të them që në celularin tuaj kam bëritur një mesazh. Faleminderit. Mund ta lexoni lutem? Po, patjetër. E dashur Majlinda, të diellën ju ftojmë në programin e diella shqiptare. Ka një mesazh për ju, Arditi. Ju faleminderit. Jam shumë e lumtur. Mirë, le të pyesim Onin. Ka ardhur zonja Majlinda? Ardit, me shumë kënaqësi njoftoj se zonja Majlinda është sot në studio. Le ta mirëpresim. Mirë se vjen. Mirë. Si jeni? Mirë. Urdhëroni, urdhëroni. Sa i lumtur jam që edhe në Ulqinë ndiqni programin e Dila Shqiptare? Po, e kena parë. Sa mirë. Faleminderit. Sa vite keni që jetoni në Ulqinë? Ka një 5 vite. 5 vite? Po, edhe në Podgoricë kam jetuar një 6 vite. Pra rreth 11 vite në Malin e Zi. 11, 14, një ashtu. Sot kemi dhe një kryeministër shqiptar në Malin e Zi. Faleminderit. Po në fund. Inshallah, kena shpresë. Edhe kështu don, kur të vinë të mirat, hap ju derën. Sot, kush të ka hapur derën këtu prafa këti murin? O, min, inshallah, edhe unë
realizova dëshirën e më të pati e para punës, pastaj nuk e di dëshira e madhe. Faleminderit. Kush mund të jetë sot këtu pas këtij muaji? Unë dy fëmijë kam. S'kam njëri tjetër që më kërkon, ku di unë. Më ndoj ke fëmija, pa tjetër kush ja. Si ka emra? Naime ka goca, që unë e ka Nasir. Naime apo Nasiri? Nasi cili do tjetë. Sa ko ke patakuar njërën dhe sa ko ke patakuar tjetërin? Gocën e takoj. E takoj. Njën dy vjetë, njën vitë. Që unë e në kam ko. Ke ko pa e parë? Po. Ka një 5 vitë. Ne qëkojmë së bashku se kush ka ardhur. Faleminderit. Kam ditë. Ka një mesazh për ty, do ta dëgjojmë? Po, tjetër. Atëherë, mami, të kam filluar sot këtu që të kërkoj falje për çdo herë që të kam lënduar, të kam bërë të ndihesh keq, për gjithë ato të vitet që s'jemi takuar bashk, që çdo herë që vije kthehesh duke qar, për shkak se unë isha e detyruar të ofendoja. Dhe nuk kam gjetur kur guximin të të kërkoj falje. Dhe besoj se ku ka më mirë se sot këtu, që të them më fal. Dhe të them faleminderit që më ke qëndruar pranë për çdo gjë. Dhe të dua shumë. E di se mërzitesh çdo herë për vllajin që nuk e takon. Por shpresoj që në përmjet këti programi të reflektoj dhe aji, dhe e di që një di do kthehet e këti, dhe jemi të lumtur të gjithë bashkë. Jam krenare, mami Gjuka. Kështu më faleminderit. Respekte. Dhe... Nuk e prisja se papa vë këto, po prapë. Ka jetë fatkesia. Dhe duhet të them që të dua shumë. Edhe momin ty. E të qëndrosh gjithmonë e fort, kështu s'ke që qëndruar gjithmonë. Edhe në shkirin edhe ti u dua shumë. Për ju jetoj. Për ju jetoj. Faleminderit që ekziston. Majlinda, le të shfrytëzojmë këtë moment që ndoshta djalë yt është duke të parë. Ke ndonjë mesazh për t'i dhënë? Po, kam mesazh. Çfarë do t'i thoje? Jam shumë e lumtur që i kam dhe jam krenare. Uroj të ratë mirat se jeta i ka këtu të mira dhe të këshia njetë. Të jenë të lumtur ato dhe unë mas atyne, unë për ato jetoj për askan tjetër. Çfarë do t'i kërkoje djalit të nësot? Po, nëse ka dëshirë, me pa nanën, unë këtu jam gjithmonë për këto. Jam e vetë, me vetë jetoj, vetë të tonë. Për këto jetoj, nuk jetoj për askan tjetër. Dhe bën prindër edhe këto dikur dhe e kuptojnë dhimbjen e nanës, se këto nuk ndodhin vetëm mu, po i ndodhin gjithkuaj. Edhe kuptojnë sa vuan nana për këto. Që të mos vuaj mami, i jepi një përqafim shpejt. Ulluni. Naimja ka ardhur të të thotë që nuk do iki më, po do të jetoj me ty në ulqin. Nuk do të lej më vetë. A ishte një detaj që arruam të atonim dhe kështë e më i rëndësishmi. Mirë që të kërkoj falje, por të thotë që gjithmon do tjetë me ty. Pra nuk kam më bilet avioni, nuk kam më pritje për të sjellë. Jo, nuk kam. Inshallah. E tha publikisht.
Në fakt po e them unë, po duhet ta dëgjojmë edhe nga goja jote. Po, e premtoj që s'do largohem më kur, edhe që ndarë gjithmonë pranë, për çdo gjë do jam këtu. S'do e lej kur vetëm. Ka një mesazh për ju. Ju presim në këtë studio 068-22-00-004. Shtëpia jonë është shtëpia juaj. Publicitet.